Përshëndetje gjithëve, mirëtuam sot një vendim të rëndësishëm për të gjithë fermerët, blegtorët, për caktimin e kriterëve bazë dhe masën e financimit për gjithë sektorët që do të mbështeten nga fondi i programit për bujqësinë dhe zhvillimin rural, e thënë ndryshe skema e subvencioneve, skema kombëtare e subvencioneve. Ky është një vit i rëndësishëm për bujqësinë shqiptare dhe skema kombëtare e përbërë nga skema e subvencioneve që e fillojmë sot, bashkëndon edhe mbështetjen me skemën e investimeve që kemi filluar në fund të vitit të shkuar, për të mbështetur investimet në infrastrukturë, për ndërtimin e serave, stabilimenteve të mbashtimit kafshëve, shpendëve, akuakulturë, mekanik bujqësore dhe agroturizëm. Për skemën kombëtare, programi i cilës fillon me një program marketingu, se çfarë përfshin, më pas një kohë gati 2 mujore për aplikim, konsiston në masat e financimit për të gjithë fermerët dhe blegtorët, me një risi për të gjithë ata të cilët mbashtojnë viça për majmëri. Dhe kjo është një masë e kërkuar për gjatë gjithë vitit të shkuar, për ta shtuar, kështu që unë jam shumë e kënaqur sot që fal vendimit të qeverisë kjo u bë e mundur. Dhe mundson më shumë fermerë t'i bashkojnë skemës kombëtare. Sigurisht në skemën kombëtare të vitit të kaluar ne vendosëm një risi ku skema e financimit plotëson 100% të nevojave që në fillim të atyre fermerëve dhe blegtorëve që janë të bashkuar jo në një kontratë pronësie, por në një kontratë marrëveshje për prodhim dhe për siguri ushqimore, duke siguruar agronomin dhe veterinerin përkatës sipas kritereve. Nga ana tjetër, dua të theksoj që skema kombëtare do të ketë kohën e vet dhe ne do të jemi absolutisht në të gjithë zonat e Shqipërisë, por meqense sot e aprovuam, do doja të shkoja për çdo mas financimi, përgjedhët deri në 10.000 lop ose mëshqera, 5.000 lek për viçat, jo më pak se 10 krerë. Kjo mas vazhdon të jetë si një kufi i cili mbështet ekonominë e shkallës, por duke nxitur bashkimin, besoj që të gjithë fermerët të cilët kanë më pak se 10 krerë, kanë mundësi të përfitojnë nga çdo masë e financimit nga kjo skemë kombëtare. Për bagtitë e imta, vijon e njëjta masë financimi 1.000-2.000 lek për litër, për krerë, për bletarin është 1.000 lek për koshere, për perimet, luleshtrye dhe të rrush tavoline në sera, masa është 200.000 lek për hektar, por jo më pak se 1 hektar. Gjithashtu kemi rritur një mas financimi për kontrollin biologjik të dëmtuesve, ku 50% e vlerës totale të faturës tatimore do të rimbursohet pikërisht nga skema kombëtare e mbështetjes. Bimët aromatike dhe medicinale vijojnë të jenë një fokus i skemës kombëtare me 30.000 lek për hektar dhe këtu jo më pak se 1 hektar si kriter pranimi. Fermat organike 100.000 lek në vit dhe 200.000 lek për çdo fermë të certifikuar. Certifikimi Global Gap, 50% e vlerës totale të faturës tatimore. Dhe së fundmi, po jo më pak e rëndësishme, është skema e naftës, e cila për fondin total që vjen në dispozicion është gati 50% dhe përfitojnë më shumë se sa 50.000 fermerë. Do të jetë e njëjta mas financimi si në çdo vit, por do të rrisim element të kontrollit, duke rritur masën e kontrollit sipas një metodologji të re të riskut që të përfitojë fermeri i cili e meriton, është ai që punon tokën. Këto ishin risit për këtë skemë kombëtare, megjithatë jemi të hapur për pyetje. Zonja Ministre, unë jam Esona Ekonomi nga Report Televizion. Në renditën në mbledhjen e qeverisë kishit sot dhe për caktimin e zonave kadastrale ku do të lejohet kultivimi i kanabisit për qëllime mjekësore. A mund të na thoni sa zona dhe ku do të jenë ato? Ju faleminderit. Po, sigurisht që kjo është në vijim të një ndryshimi ligjor të bërë përpara 2 viteve dhe aktet në ligjore të këtij ligji janë duke u plotësuar të gjitha. Sot ishte një prej disa akteve në ligjore që kemi plotësuar si detyrim ligjor. Aktualisht janë 10 zona kadastrale, të cilat janë përcaktuar në bazë të një studimi që ne e kemi realizuar përpara disa viteve dhe këto 10 zona janë të mirë përcaktuara në kuadrin e zonave kadastrale. Dhe njëkohësisht në gjithë bashkërendimin e veprimeve së bashku me Ministrinë e Brendshme dhe Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, besoj që gjithë udhëzuesit që vijojnë të aprovohen do ta përcaktojnë këtë më së miri se si do të vijojë ky proces.
janë në të gjithë Shqipërinë. Janë zona të cilat, siç e thash, i bën referencë një studimi ku dhe cilësia e tokës është më e përshtatshme, por njëkohësisht ka një kriter të domosdoshëm për ta theksuar. Janë të përjashtuara të gjitha zonat me intensitet të lartë bujqësor, le të themi Myzeqeja dhe zona e Korçës, nuk mundet të orientohej në një sektor tjetër, kur ato janë zona bujqësore ku sot prodhohet në mënyrë cilësore fruta dhe perime që shkojnë në tregjet ndërkombëtare. Pra janë zona të cilat janë jashtë vëmendjes të zhvillimit aktual të bujqësisë intensive, janë në distancë të konsiderueshme dhe të përcaktuara në ligj nga shkollat, nga vendet e banuara dhe duke i bërë referencë edhe ligjit të bletarisë, edhe me një distancë të markuar gati 3 kilometra nga çdo aktivitet ku bletaria sot zhvillohet. Janë të përcaktuara në ligj dhe këto zona janë të definuar në bazë të këtyre kritereve. Faleminderit.